the Chancellor and the Foreign Minister have stated that we'll do anything. Nga Korça, ambasadori gjerman Peter Zingraf pas takimit me kryetarin e bashkisë I pyetur për integrimin sa do të hapë negociatat për Shqipërinë këtë vit, tha: "Është një pyetje 1 milion dollarshe. Ne donim do të punoni me partnerë dhe ende shpresojmë që do të jetë ajo drita e mundësisë. Ne e kemi të nevojshme, ne duam të respektojmë premtimet tona si Bashkimi Evropian, por nuk varet nga ne dhe po ne duam të shkojmë atje dhe të bëjmë gjithçka që mundemi me partnerët." Pyetja së dytë se u mbushën 5 vjet nga miratimi I reformës në drejtësi dhe ka ardhur koha për rezultatin e luftës kundër korrupsionit të zyrtarëve në nivelin e lartë, ai ju përgjigj: "Kjo është gjithmonë një çështje. Ne kemi parë që reforma ka efektet e saj dhe ka nevojë për kohë që të ecë përpara. Reforma kërkon të gjithë mbështetjen. Me mbështetje mund të arrijnë qasjet pragmatike dhe praktike, mund të ndihmojnë kështu institucionet që të vendosin të çojnë përpara arkitekturën e re të reformës dhe ka nevojë të vazhdojë të ecë përpara një gjë e tillë." Opozita në shtator do të kërkojë në parlament një reformë të re territoriale e zgjedhore. A duhet majoranca dhe opozita të punojnë së bashku për këto reforma? Ambasadori gjerman nga Korça ju përgjigj se unë e kuptoj që do të kemi një parlament ndryshe përsëri pas rikthimit të opozitës në parlament dhe të dy partnerët kanë thënë që reforma zgjedhore duhet të vazhdojë, pasi ka gjëra që nuk janë zgjidhur vitin e kaluar dhe secili partner është shprehur që do të shkojnë pas asaj çfarë kanë vetur prapa. Unë do të mirëprisja vazhdimin e procesit të kësaj reforme. Kjo është ajo çfarë I përket parlamentit tuaj.